Ja ku jemi përsëri bashk tani për të folur për shqetësimet e zemrës dhe jo si një metafor, por e zemrës pikërisht si motori që na mban në jetë. Kam kënaqësin të kem të ftuar në studio mjekën kardiologe Artenisa Beqiraj. Mirëdita, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Që padyshim është personi i duhur që duhet të pyesim për ato që mund të konsiderohen ndoshta si shqetësimet më të mëdha që paraqet ky motor që na mban në jetë, në harkun e jetës. Po, sigurisht që motori është shumë i rëndësishëm sa ai na çon përpara, dhe realisht zemra është një organ shumë specifik sepse është i vetmi organ i cili ka një farë pavarësie nga truri, dhe kjo i jep një farë rëndësie që sigurisht e ka. Është një organ që preket si të gjithë organet e tjerë nga një mori sëmundjesh, por ajo më e shpeshta dhe që haset më tepër në praktikën tonë klinike është sëmundja ishemike e zemrës. Çfarë është, doktoresh, sëmundja ishemike e zemrës? Sëmundja ishemike e zemrës, për ta materializuar dhe për ta thënë thjesht, është ajo që ne shpesh ose populli vrapon në urgjencë pikërisht për atë që quajnë dhimbje i gjoksi. Që do të thotë shkaku i saj është pikërisht një mos furnizim me oksigjen i muskulit të zemrës, e cila për pacientin përkthehet në një dhimbje, në një diskomfort, në një marrje fryme, një gjendje lodhjeje, diskomforti pa rehatie, që kur vërtet bëhet kritike, është ajo dhimbja e fortë e gjoksit me shpërndarje mes shpatullave që merr krahun e majt dhe shpërndahet deri në nivel të nofullës së poshtme. Dhe duhet të theksoj që meqense po përfitoj domethënë që jam këtu, që kur kjo dhimbje kalon 20 minuta, atëherë nuk duhet të hezitojmë dhe duhet të shkojmë direkt në urgjencë. Duhet të njoftojmë direkt urgjencën. Bukur. Ka shpesh persona që mund të kenë pësuar një dhimbje të tillë, por pastaj u ka kaluar dhe për fat të keq u është rishfaqur ditë më pas, duke i dhënë edhe problematika më të mëdha. Ka shanse që të veçërohet, po të mos ta kuptojmë që në çastin e parë që jemi duke pësuar një atak kardiak. Sigurisht, sepse pacienti përgjithsisht heziton, nuk është që askush nuk e pëlqen të pranoj që është i sëmurë. Askush nuk e pranon direkt shqetësimin e ti. Dhe përpiqet të krijojë një farë rezistence, sidomos kur po them ndërthonjë za sa i diset nga fakti që shqetësimi kalon. Por ama kjo është një shenjë e rëndësishme që duhet shkuar direkt në urgjencë, e në mos në urgjencë të kardiologu sa më parë. Pse? Sepse dhimbja e gjoksit nuk ka vetëm arsye kardiake, sigurisht, dhe një ankth mund të imitojë shumë mirë një dhimbje gjoksi, por pacienti vetë nuk e diferencon dot këtë. Për këtë arsye është shumë e rëndësishme që të bëhet një bilanc kardiak sa më parë që të jetë mundur. Pikërisht kjo ishte e që doja të kuptonim, doktoresha, sepse shpesh herë, sidomos të rinj, paraqiten me njëherë të kardiologu duke pasur këto lloj simptomash që ju përmendët, pra shtrëngimin e gjoks apo atë vështirësi në frymarrje, dhe shpesh herë kjo kuptohet të jetë një situatë ankthi. Janë lehtësisht të ngatërrueshme nga vetë personi këto dy situata. Qartësisht, pacienti vetë nuk e diferencon dot, dhe do me thënë është shumë mirë që a i vrapon drejtë mjekut, dhe të mjeku mund të diferencojë nëse ka të bëjë me një situatë ankthi apo me një situatë të qartë ataku, po thëmë dhe krize kardiake, që kështu është gjëja më e mirë që mund të bëhet, të shkojë direkt të mjeku. Bukur, a ka mosh sëmundja ishemike e zemrës, a ka predispozit? Ne flasim për një, sigurisht që ka një mosh mesatare, por kjo nuk do të thotë që përjashton të rinjt, apo përjashton shumë të vjetrit. Ka një mosh mesatare nga e cila fillon dhe rritet predispozita për të pasur sëmundje ishemike të zemrës. Për meshkujt fillon nga të 45-tat dhe për femrat nga të 50-tat. Ne jemi pak më të mbrojtura për shkak të hormoneve femëror, të cilët me menopauzën reduktohen dhe na bëjnë të kemi të njëjtin risk më pas si meshkujt. A do të kishte ose do të ishte udhës që në një moshë të caktuar, duke mos pasur le të themi trashëgimi pranë një situatë krejt të rehatshme genetike, gjithsesi të bëjmë kontrole të vazhdueshme? Padyshim. Padyshim. Për meshkuj nga të 45-tat, për femrat nga të 50-tat, gjithmonë duhet filluar me një bilanc të plot kardiak, i cili pastaj kardiologu juaj do të vendosi se si shpeshtësinë e tij, sepse mund të ketë pacient që për shembull siç thatë ju që janë në një situatë shumë të favorshme genetike, që nuk kanë trashëgimi dhe nuk kanë pse, po them, nëse ky njeri nuk ka trashëgimi dhe nuk ka vese që janë duhani, alkooli,
jo abuzim me dietën e ti, që ka është normë pesh, normalisht nuk ka arsye pse të vej do vej një herë në 2 vjet te kardiologu. Thjesht për të qenë koherent me gjendjen e ti, me shëndetin e ti. Ndërsa dikush tjetër i cili ka trashëgimni, po abuzon, dhe abuzim me duhanin është e barabartë, një duhan apo një paketë nuk ka, domethënë ai është një ves i cili realisht rrit në mënyrë të ndjeshme riskun për sëmundje kardiovaskulare. Jeta sedentare, dieta abuzimit, të hash si të teket, pa pasur as edhe një lloj limiti, as edhe një lloj kufizimi, normalisht që ky njeri duhet të ndiqet në mënyrë më të shpesht te mjeku. Nga ana tjetër ka disa nuk duhet të mbështetni, po disa gjëra në të cilat njerëzit besojnë fort. Kohët e fundit mendohet që është rritur numri i të rinjve që bëjnë që shfaqin problematika të zemrës, të smundjeve ishemike të zemrës. A është e vërtet kjo nga puna juaj e përditshme? A është ulur numri, po them në masë? Se... Realisht, sigurisht që ne jetojmë në një kohë shumë konsumiste, ku stresi është më i madh, dhe normalisht stresi më i madh bën që zemra do preke si çdo organ, po zemra akoma dhe më shumë. Për shembull, te femrat njihet një lloj infarkti kardiak që është Takotsubo, merr emrin e një ene japoneze, që nuk është gjë tjetër vetëm një infarkt i ndodhur në kushte stresi ekstreme. Wow. Që mund të jetë stres emocional, që mund të jetë stres fizik, dhe normalisht ka fatin e mirë që është më shpesht e femrat, por nuk përjashton meshkujt, dhe ripërtërihet organi brenda 3 ditëve. Kjo është gjë, domethënë ulet funksioni, por ama ripërtërihet shumë shpejt brenda 3, domethënë në një fazë në një kohë shumë të shkurtër. Dhe sigurisht që rritja e stresit bën që edhe të rinjt jenë pak më vulnerabël ndaj sëmundjeve dhe sigurisht ndaj sëmundjes ishemike të zemrës. Po kryesisht nuk është një sëmundje të rinjsh. Qartë. Nga ana tjetër, jeta stili jetesës, thati jo pak më përpara, ka profesione që e rëndojnë më shumë zemrën se profesionet të tjera që mund të jenë fizike apo qoftë edhe ato që janë lidhura drejt për drejt me të menduarit edhe... Profesioni dikton mënyrën e jetesës dhe stilin e jetesës. Shumë e vështirë që dikush, do më thënë duhet ketë një motivim shumë të madhë dikush, pasi të kaloj 10 orë, po them, para një kompjuteri, të dali, të vrapoj, të bëjecjen e të tjera. Ka njerës që kanë kulturën e mjaftushme për ta bërë, dhe motivimin e mjaftushme për ta bërë. Ka të tjerë që janë kaq të përtuar, sa që nuk e bëjnë. Sigurisht për tacët, do kenë këto pasoja, ndërkohë që njerës të cilët vërtet janë të motivuar dhe e din që koha ikë njësoj, do me thënë koha të jep një maturi psikologjike, po ajsa të jep dhe një plaki fizike. Në në kemi më 20 dhe 30 dhe ka një diferencë. 30 dhe 20, qartësisht ka e ka. Dhe normalisht, trupi duhet mirë mbajtur si gjithë shka. Po, dhe ne kur flasim në fakt për një zemër të shëndetshme, jemi duke folur për një organizëm të shëndetshëm edhe për një trup më të shëndetshëm, por si mjeke, kardiologe, cila do të ishin këshillat që mund t'jepni dikujt për të qenë pikërisht më i shëndetshëm. Nëse do të hartonit, le të themi, ditën e një personi aktiv, që shkon në punë, pra, dietën ushqimore... Atëherë nuk do të kesha asgjë më shumë se ç'thonë kolegët e mi. Do të thonë janë këshilla që përsëriten rëndom, do të thosha. Ne i dimë të gjithë teorikisht, praktikisht pak i zbatojnë. Sigurisht është shumë e rëndësishme ushqimi. Do me thonë, dieta mesdhetare është më e mira. Ka të reguar që është më e mira, sepse jo, italianët që janë përballë nesh, janë europianët që jetojnë më shumë. Dhe nuk jetojnë më shumë se janë italian. Jetojnë më shumë se ushqehen mirë. Jetojnë më shumë se bëjnë sport mirë. Jetojnë më shumë sepse janë të disiplinuar. Disa, nuk po them, po pjesa më e madhe e tyre. Gjithashtu, po them, edhe europian perëndimorët në përgjithësi kanë një stil jetë më të disiplinuar, e cila i bën ata që të kenë një... Gjusha ime kishte një shprej që thoshte, aj sa të roj me këmbe me dorë. Pikërisht, të arrim të jemi me këmbe me dorë, duhet që gjithë dekursin, gjithë koha që ne kemi të jetë, të ketë një farë disipline, e cila qartësisht nuk mund të jetë çdo ditë 7 në 7 e njëjta, do ketë firo. Por ama, të bërit sport 3 herë në javë nuk na kushton asgjë, qoftë një ecje 40 minuta, po them. Të jemi më të kujdesshëm me dietën tonë, mos të evitojmë yndyrat,
ngjyrat jo të mira, sigurisht që kjo do na ndihmoj dhe benefitet do t'i kuptojmë pikërisht me kohën. Alkoli dhe cigaria, duhani, sa më larg që t'jetë mundur po, sidomos duhani po edhe alkoli. Te alkoli do thosha një gotë verë në drek është e pranueshme. Okay. Në vaktin e drekës, por duhani jo. Duhani është kategorikisht i ndaluar, po edhe sepse për fat keq të paktën në Shqipëri sipas statistikave është ulur drastikisht numri i adoleshentëve që pinë cigare edhe duhan, duke filluar nga mosha 13 vjeçare, sipas statistikave më të fundit që shpesh herë kemi diskutuar edhe këtu në studio, kështu që ky është një alarm i madh. Është rritur, do të thonë dhe të rinte. Është ulur, ulur mosha. Është ulur mosha, është rritur numri i adoleshentëve. Është alarmante. Është alarmante, është e vërtetë. Mirë, doktore, shumë të falenderoj shumë që ishit bashkë me ne sot për të marrë këto këshilla shumë të çmuara, jo thjesht për zemrën, siç e tham, por për të jetuar sa më gjatë me buzëqeshje. Më shëndetshëm. Po, edhe atë gotën e verës ta kemi sa më gjatë në jetën tonë. Mundësisht. Pikërisht. Falenderoj për ftesën. Mirë, edhe me këto këshilla shumë të vlefshme edhe shumë të çmuara për zemrën, ne do të përshëndetemi bashkë duke lënë si çdo ditë takimin ton në orën 11 në programin Si në Familje. Kalofshi bukur.